Ish ambasadori i Kosovës në Suedi Lulzim Peci ka komentuar takimet e ditës së njëjtë të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić me liderët e Francës, Gjermanisë, Italisë dhe me përfaqësuesit e Bashkimit Evropian. Sipas tij, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić po luan lojën e Rusisë në mes të Brukselit, të cilën ja kanë mundësuar vendet pra mos njohëse të pavarësisë të Kosovës si në Bashkimin Evropian, por ashtu edhe në NATO. Nëse vendet kyçe të perëndimit nuk kanë plan B për Serbin dhe vazhdojnë të tmerrohen nga ideja se ajo mund të bëhet Bielorusia e dytë, atëherë jemi në prag të një konflikti serioz me pasoja të rënda. Dhe ndërkaq sipas ambasadorit, në këto momente vetëm SBA me vendet e Quintit i kanë kapacitete që të marrin frenat në dorë për të mos lejuar që situata tashmë të shkojë në drejtim të ferrit. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u pritën të njëjtë në takime të ndara nga liderët e Gjermanisë, Francës dhe Italisë, si nga shefi politikës i jashtëm të Bashkimit Evropian, Josep Borrell, dhe përfaqësuesi i posaçëm i BE-s në dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak. Takimet e cilësuara si përpjekje për të ringjallur dialogun për normalizimin e marrëdhënieve mbaruan pa ndonjë pajtim mes palëve. Kurti ka insistuar në nënshkrimin e marrëveshjes të arritura në kuadër të procesit të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, përfshirë dhe propozimin modern evropian për statusin e asocionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë, ndërsa presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka refuzuar nënshkrimin e tekstit, sikurse në takimet e mëparshme. Pas takimeve Kurti tha se vetëm nënshkrimi i marrëveshjeve me vendin fshinj garanton edhe zbatimin e tyre.